Kryetari i Shoqatës Antikomuniste për Shqipërinë, Simon Miraka, realizoi një vizitë në Shoqatën e të Përndjekurve Politik Shkodër, e kësa mbajti mbledhjen e rastit me anëtarët e saj. Gjatë fjalës së tij, Miraka u ndal tek çështjet më kryesore të kësaj kategorie, siç janë punësimi, strehimi dhe dëmshpërblimi. Për këtë të fundit, ai kërkoi më tepër vëmendje edhe për shpejtim procesi, pasi mjaft persona janë në moshë të thyer. Problemi i dëmshpërblimit, i punësimit edhe i strehimit, këto janë ato tri pikat kryesore. Shpresojmë që Shkodra gjithmonë është drejtu nga të djathët. Shpresojmë që kryetarja e re t'i marrin konsiderat kërkesat e kryetësisë shoqatës Shkodrës për këto probleme, si për strehimin, për punësimin mbrana mundësive. Teksa kërkoi dhe mbështetjen e bashkisë, Iraka nënvizoi se të përndjekurit janë në përkëmbur nga të gjitha qeveritë. Ne jemi një, me kam thënë dhe them me krenari, një shtres fisnike, po që i ka pagu shumë shtrejt, edhe kësaj shtrese i ka bërë shteti, jo partitë. Pra ne unë i bëjë thirin të përshpejtohet dhe një dëmshpërblimit. Shoqata Antikomuniste komentoi dhe vizitën e sekretarit amerikan të shtetit, duke e cilësuar të pafalshme që John Kerry nuk u takua sipas tyre me të përndjekurit, ndërsa pati kohë të takonte shoqatën LGBT. Më pas të përndjekurit, bën diskutime të ndryshme rreth vonesave që qeveria aktuale po bën për dëmshpërblimet, ndërsa kryetari Simon Miraka siguroi mbështetjen nga qendra për çdo të drejtë që është mohuar deri tani.